Zë t'ja bazi një mekanizim i ri, a është kjo investim vetanak apo? Jo, kjo e kemi grant për Ministrisë Bujqësisë, cilë t'i falenderoj shumë. Na kanë ndihmu shumë me ta. Së të thëmë drejten shpenzimet kryesore që i kemi në fermë, i kemi të drithrat, se s'kemi pas mundësi me mbjell. E tash besoj që na kanë ndihmu shumë me ta. Dhe keni tokë? Kemë tokë, kemë që marëm huazime, veç në shfrytëzim na japin shumë, po mjetës kemi pas shumë. E tash të Ministria Bujqësisë kove të fundit po flitet mjaft për lehtësira në administratë. Qëndrojnë apo nuk qëndrojnë, se për pak ka pasur bukur të lashe pak për bujkun, kompletimin e dokumentacionit. Për para nuk e di, jam ka orë zorë balë. Se nashta nuk jemi mësu me këto dokumente, me këto veç shumë dokumenta. Shumë. Po dashtë prapë? Shumë. A ke pjesëmarrje? Po, pjesëmarrja 35% e jonja, 65% e ministrisë. A kanë ndihmu edhe diçka tjetër ministria? Ma erët jo, jo s'kemi pas. A keni nevoj diçka tash? Përveç subvencioneve që janë shumë mirë se ordra, po. A po vonohen me to? Të une s'kanë dohë, s'kumë pas të lashkor. Jëtë mjaftushme? Jënë, a i nas nuk ngihëm kur, nas të kështu, si po, jo. Ola duhen? Duhen, normal që duhen, ama është shumë e mirë se ordën. Nuk është pak. Dhe përdojnë për ushqime, për... Po, normal, po. A ke nevoj tjetër diçka dorën nga Ministria Bujqësisë? A ke me duna drejtim? Po, kem nevoj, të thëmë drejtim, kem nevoj për shumë sene, ama për momentin mirë jemi. Mirë jemi. Me këto, na kanë ndihmu shumë në ullë kostën e prodhimit, këtë thëmë. Ajo po shjet atje për silazh, po, kina. Për koncentrat, po, bljurjen edhe... Qka kanë koncentrat, qka përzin koncentrat, misër... Misër, grur, krune, po. Këto e në përbërë? Po. Ju e prodhoni? Do të thot nuk... E blejmë, dhe i tash e kemi blejt gjithë. Dhe i tash, ndërka tash është letësirë që ju prodhoni edhe vetë. Po, besoj që... Edhe din që ka qëtën të. Po.